Goditjet e çekanëve e zhurma e makinerive të rënda do të prishin qetësinë e krijuar tash e disa javë. Nga e hëna, sektori ndërtimtarisë do të rinisë punën. Kjo fushë ekonomike që është kontributuesi 4 në GDP-n e shtetit dhe pundhënësi 2 është pjesë e fazës së parë të kthimit në normalitet pas pandemisë. Donë se sektori u dëmtua në shoqatën e ndërtuesve thonë se nuk pati falimentim të ndonjë kompanie. Rreth 50.000 kurse që për momenti. Përndryshe se aktivitet të ndërtimit në Ministrinë e Tërtisë dhe Industrisë kanë rezistuar rreth 7.000 biznese. Por gjatha se ka pasur rënje të hyrave tek këto biznese, por këtë kohë disa e kanë përdorur që të bëjnë kërkesa për leje ndërtimi. Jo në ashtu me numrin që ka qenë vitin e kaluar, se vitin e kaluar Prishtinë shkurtikon rreth 1.063.000 metra natror. Për ndërtim, më vonë edhe të ditë ka pasën kërkesa për ndërtim që është një thomedon e mirë. Dalimi i punës së ndërtimtarisë që erdhi si mas parandaluese për hapjes së virusit, ka ndikuar edhe në zyrat projektuese. Fushës arkitekturës gjithësirë zyrave projektuese ka pas ndikim direkt, është ullë shumë numri i punëve dhe i qarkullimit të këto zyre projektuese edhe ingjenierike si pasojë ndaljes së ndërtimtarisë. Megjithatë, edhe pas rikthimit në punë, Ministria e Ekonomisë Rozeta Ajdari tha se duhet të mbahen maska, dorza, sikur edhe të ruhet distanca. Veç ndërtimit nga 4 maji, do rinisin punët edhe zyret e patundshmërisë, tregtia e automjeteve, tregtia me pakicë, zyrat e konsulencës, riparimi i artikujve personal, sikurse edhe ai i orendive.